Ja, weil noch ein Diskurs von Bayard Bonina. Please, which bug? Ich komme nicht da. Bonina, ma mirë tash. Për shëndetje, së mbjera. Mirë sër prapa dhe me një video. Ademi kneja, po, po. Sonte shka kena me bo djem. Sonte kena mi ledzu komentet mushkni prekse. Kështu që nëse doni me po hola video si që kjo, dini shka doni me po shkoni direkt boni një like qëtë video. Edhe, edhe. Si pas statistikave në YouTube gjodhet për shimë shqipi juve që një të mikëshyr videot nuk ma këni bo. Subscribe. Për shaton shka një të prit babo. Kushtë që kushton, klikoni taj butoni kuq poshtë e subscribe. Bo ma një subscribe. Lëshoni zilen. Edhe u kry babo. Okej, edhe në tash. Vazhdoj me video. Okej, sot qa kena me bo, sot kena mi ledzu komentet mushni prekse. A më para se mi ledzu komentet mushni prekse, një Instagram e pa ta qit një foto aty adhe kom shënu roast me. Adhe pjot pi juve a nashto nuk e keni ledzu atë farsani në roast me shë e kom shënu. Adhe e së më keni bo roast në qatë foto, veç do youtuber am kanë bo roast. Kështu që ata njerë kom i ledzu, adhe e tona kena me vazhdu me komente mushni prekse shë am kanë ordh video kështu. Epizodi i pori që ti serialit ka dal para 4 vjetet e qanëleja mi vjetër, adhe këtu ka bori aplaud e kom bo, adhe epizodi i paru kon bashk me Albanian TV jam o qëtara jam vet. Vet jom të e bo qëtar posh, s'kem shka bëjmë. E jetën e nanës. Qysh ke mujit me manzjetën ta qi... Kështu që fotën që e pata qitë një stangra mu konë që kjo. Kështu që në her tjetër kër boj kështu, bo ma një ufollove dhe shini. Muni me mbo me mro stirot, a me mbo naj pytje naj sen se kjo e nej atë pijan ishit kom i mor mo pytje të sen e vene. E mas foli ma shumë, këshyrim. Ta shra ka thonë Endrit Berisha. Endrit Berisha më ka thonë you look like a turtle if a turtle didn't have a shell. Po dhenë, po më dhenë. Pse Endrit, pse ma bërë këtë? Okej, okay, tash vazhdoj me Al Kingsin. Al Kingsi ka thonë, farmjekre, si një cjap i lesbek, me syte Jim Charles, forhetin e Johnny Sinsit. Oh, okej, okay, forheti Johnny Sinsit, super, pra Johnny Sinsit. Ah, Johnny Sinsit, yeah, Johnny Sinsit, uja, yeah, baby. Unën e Pinokut Madagaskar. Qa me bo beta, qa me bo hunën e madhe e kom. A dhe flok si lesh vagine me perioda. Star Kings, a i le ket forehead-in e mjekrën e ket amo qysh ke mujt me mangut së hunën. Si e bëre këtë? Pse me bërë kështu? Henër Qori thot, sa po kem baruar më p***imi në dush. Mat Lobi ose Mateo, youtuber që nuk është aktiv, ka thonë, winning against all the other spams was a true tragedy. Mateo bro, kur del video e are bro, he? Ha? Ha bro, shut the fuck up man. Piece of trash. Kështu që që ka qke me roast me të ofendimeve të youtuberave shumë kanë bo një Instagram. Nëse doni me më ofendu edhe mu në herë tjetër kur shqes prap foto që ashtu roast me, bo ma një follow një Instagram. Edhe po, falënderit shumë youtuberave që më kanë komentu do të thot edhe që ma kanë mundësu qëtë video me bo clickbait. Falënderit shumë quna. Kështu që na tash vazhdojmë me komentet që mi kanë bo hejterat në për video këtu në YouTube. Ja nisim kështu, komenti parësht, hunën e kisi dildo. Why you bully me? A din qa? Janë dy zgjidhje, ja me marë syza kështu gjithë me më shef hunën që e kom të madhe, ose me bo hunën në operacion. Ti e p***t motherfucka e bon hunën në operacion! Ta p***sha videon shumë për lëdhë pi editon videot, mejtë si pi editon ma mirë se ti. Shajem me hunë, shajem me sy, jo sy të kishë shami, shajem me mjekër, ama mos gabo me mësha, shajem edhe me video së prishpun, jo me video mos mësha, prap se prap, ama mos mësha me edit. Qysh më mbunesh me thonë që me cipi editon videot ma mirë se une, what the fuck man? A kishia, nuk kishia ti, a kishia, s'kishia, që o kjo pun? Jo, kush do s'kom kunder mecit, edhe me mecim, pjotër jam taku, kom respekt për to. Ama adha i ti shkon këtu adha e kish pranu që vi editimin e kom të videove ma mirë se aj. Stile atina për shambull është dishka tjetër shka i bon videot, bon ma shpesh video, e nuk i editon qaq mirë se bon ma shpesh video, e une boj video ma rola ma i boj me editim ma të mirë. What the fuck, man?
Qish? E, a, ta shpedia ka lujta e gare kjo a përsi... Komenti tjetër, video të shumë palidhje i ki. A du shtkolle, a du shtkolle. Bëtha jote me bo video as me folës din. The fuck you say to me, you little shit? O Google, Google, ka Google, ha Google, ha buna, buna, ha buna, buna, buna. What the fuck, ata shkajm të bo për YouTube. Shit. Komenti tjetër thot, ma hang shmuten. Qa bona odaj, qa kom bo unë që me pas hejtera që ka qëtlot. Klasa e dytë ma hangë shmutin, a, këshirë frëzësh më ka thonë ma hangë shmutin, a, i kom thonë ta s***a nonën. Nëse dush me kritiku, na e kon kritikoje babo, për shamull, ku ka bo na e gabim, a na e sen, mas ja bon ma hangë shmutin, ajtë në kishe thonë për shamull si aktiv, se po këthe esh prapë kur si aktiv, ajtë di qysh, amo ma hangë shmutin babo asë. Aske mujtë dishka tjetër qysh me më kritiku ose me më shojt po ma hangë shmutin. Ma herët je kon gejta shi e bo kloshar. Why are you crying? Që jëmë të diqish me reagun që të komentash, babo. Shka me thontash. Pe pranej ma herët i kom pas do gjeste si t'gejave. Pe dina më thjesht u kon puna se i kom pas 13 vjetë, babo. Qa ke prit pi meje me të nxerë na i far kaloshi, na i far altije këtu në video edhe mu bo manlija. 13 vjetë më bëth i kom pas. Qa me bo unë ta 17 i kom. Qa kom me bo unë që do këna si mi pas 25. Qa kom faj une? A mun faj nuk kom. Oh shit, që ky tu ka bo pak si shumë nervos. Shofim shapo thot, këti qa rëpt, o youtuber i deshtum, s'ki nevoj me hongër mut Google atu u prish, po thuj, banëm një super pak se m'kan bo sponsor Brej Brozeri, more k*** dhe moshkëll, shokt më p*** dhe qa zdi, as po man men para shkollës, jom kon të qështi mi puth kocka t*** moshkëll, më s'pof shakur. Mas pori, Brej Brazeri nuk më ka sponsorizu. Me Brej Brazeri në shapo bëj është affiliate marketing. Mu me që pëm pëlqen qaj produkti, unë jom me affiliate marketing. Aty kom hi që saher për shemull ta do landon e kush ta instalon edhe ta përdor një muj. Unë kom me mujt me marrë një farë pagese aty që nuk është ku me ditë sa. Adhe shumë shpet nashtë adhe del videoja dhe me kësa kom marrë pi Brej Brazerit. Adhe nëse si marrë, s'kem shka bëjmë. E të nga tjetër është, po prap se prap, mës foli sa në palidhe se ku me ditë është nga i 12 vjeqarë këtu. Adhe, në shkollë kur nuk ka ndodhë që ajo, a 3 shkolla dheri ta shi kom drua dhe nasë një shkollë nuk jem taku me nga i njonin që i kom lëpi kocka të qyshtë thokjë. A prap se prap, fajnë dhejtë shumë për komentin bro shama kebo. Më kem mundësu me hi pak ma shumë në algoritmin e YouTube-it, babo, thanks shume. Pa që si komentën kur gjoz mu i me bo, babo. Që ta komente ma shumë tona po më qëtë aty YouTube-in recommended te, babo. Vazhdojmë tash me komendin tjetër. Do me thonë atër tjetu e kopju pe shqiptorve lotin, apo? Sion ideja të kryu me për ty, o dështak, mës ju kap njerëzve për... Fuck you say to me, you little shit! Qysh, veç pak. Për thë që unë pe kopjoj lotin. Kalzëm njere, ku pe kopjoj lotin? Me që me far videojmë të e kopju babo lotin unë. Ose qysh... Me far video jetë të thonë që pe kopjoj lotin. Haj pa shrëp kalzëm. Qysh, gjema një fakt që jem të e kopjoj lotin. Njo fakt, gjema për shambull një shambull. Thuj, qyk loti këton e ka bo ti e ke bo këton. Loti për shambull stilin e ka si stil luksos të travel vlogs a qa si farit sana i ka. Adin si stil luksos, stil cinematike sana vane. E të unë është stil grungy, stil si që me thonë për shambull si këta rock'n'rollista që i kanë ato videoklipe me VHC efekta. E me këto sana, dhe me kështili jem me stilin ati në editim është ketë ndryshe, babo. A dhe për shambull ideja që i kom une, sanet që i boj une, dhaj që i bon janë ketë ndryshe. A i për shambull bon dishka ma luksoz, unë boj dishka underground, babo. Që që ej, veç sy duesh me posa dhe men. Ama që si far njerës, pa shije të na plotiki. Ja qetë një video të plotit, ja qetë një video të amen. Për shambull, lotive që është ma i fom shumë se une. Me këpje lotin, me këpje lotin, a lotin, me këpje lotin, me këpje lotin, me këpje. Adin që ma hangë shmut
shmutin se sjem të e kopju kërkon, babo. Deri pistorti, deri tash e kom pas stilin tema dhe kom e vazhdu me stil tem, babo. Like the fuck, man. Nështë ta mos e ki që kishem lotja ka nis ma i pori se une tona e kom kopju lotin adhe për me hit e kjo trendi. Kjo trendi, jo po me hi një YouTube kishem. Nëse se ke dit, loti kur ka po video anglisht unë që atare kom po shqip. Që pi bjen para se me po loti video shqip, unë kom po video shqip. Që pi bjen kërqysh, babo, s'pë del qem të e kopju, like the fuck, man. Kum po nisësh? A dhe lotin e kom shok, bile, tash që jem të i bo këto video, kit janë për shkak lotit. Loti jem ka këthy prap një YouTube. Së në s'kom pas ndërmen mu këthy një YouTube heq. Po loti mi ka musht men mu rikëthy prap një YouTube, a dhe këshu që fajnë derit loti. A dhe mës më abon jem të e kopju loti, nëse meci në aspeci në ato në akton. Këkos jem të e kom të kopju, what the fuck, man. Okej, që ka shke për qëtë video sëmbera, shpesu që ka bëllë që kjo video. Nëse doni me po, ola që si video, ju dini shka doni me bo. Shkoni bërë një qëtë video like, nëse nuk ma këni bo follow në Instagram, shkoni bërë ma një follow në Instagram, ademi këne e kom Instagramin, adhe që shta zhadhet për shinë shi juve, s'ma këni bo subscribe, shkoni bërë ma një subscribe, adhe gjoj një zilën, adhe, na qa bëjmë shjemi me naj video tjetër, kështu që po sëmbera, ju du shumë sëmbera, adhe, okej, bye bye sëmbera, veç pak, bye bye.